Unë quhem Aron Shabani, përjetuar në masakrës të Reçakit. Unë masakrën e Reçakit tashti e kujtoj hala ma rëndë se në 99. Për shka? Se atëherë nuk kum pos kohë me kujtu, se kum pos qysh të pështoj vetë. Sot unë krejt këta shqu këtu shka janë, i kujtoj sukur atë dita që na kanë marrë për shtëpisë Sadik Osmanit edhe na kanë qitë në bërë, na kanë rrej dhe i kujtoj sukur që i kum po pa krye, pa zemër, pa gjymtyrë trupit. Për mua është shumë ditë e rëndë, dikush po dohet me fol, gjinja dhe shka e kanë përjetu masakrën e Reçakit si baba jam, baci Bilal, baci Ymer, kanë dek, baci Ali, kanë dek, tash i posoni mbet i qatynve të kodrës Bebushit. Për mua është shumë e rëndë se me konë me ta edhe sot mos mu gjinë, ja veç unë me kona shumë ditë e rëndë për mua. Unë juve ju falenderoj si gazetarët një dhonë kontributin e ju, si gjatë luftës, si pas lufte. Për institucione, për qeveri, për sane, nuk kanë bo san për masakrën të Reçakit. Shihen muret kur i në req, mo nuk u punu kur gjo. Shihet këtu, që atëherë kur i në punu, mo s'u punu kur gjo. Për masakrën të Reçakit, pas presidentja edhe e falenderoj edhe ato që ma ka unë i mirë njëjë, sa na nuk kem përjetu në të masakrës të Reçakit. Forcat serbe në hi pas më në shtatë kanë granatu fshatin Reçak. Edhe unë e jëm konë në aty, edhe me bacin Sadek, me bacin Lu, edhe jena shku në shpit bacit Sadek, jena të bu krejt, që ta shka janë të mëtë, në 30 vetë, jena të bu në shpit bacit Sadek, ku konë shpia me podrom, dhe moli u konë atë. Edhe jena dole aty, jena ardhë, na kanë qitë jashtë, sa u konë e ura, shka u konë, nuk e di, na kanë qitë jashtë, unë jëm konë me neun, me grut migjës, me bob, me vlo. Edhe na kanë qitë jashtë, na kanë rreh, na kanë maltretu, na kanë marrë kuletat, dhe qika ka desht me orë mas meje, ja kanë dhonë edhe soj një flakaresh, dhe na kanë rreh mua të ju thy stupsin në trup tamin. Ta qysh jëm kuni pori, tha me qitë durë qështu për mropa, tha dhe me shku për pjetë. Ku është veni të kodra Bebushit, i kena qitë, kur i ndolë të i në gjysë, kum këqyra, po na vinë për mropa, ju. Ju kum thonë shkep nëse, bile mos na mysin me një plën. A një granat më në rojë, na shkep. Unë e kum pi dohunin e telefort, i kum thonë bacit Lutfe dhe bacit Sadek, i kum thonë hajde nolëm, pak ma poshtë edhe i zëm ka një cigare. Ata thanë ju, ata po shkojmë të veni. A di, ma nalë, tha, u konë kodra që shijet aj luki, tha nuk na rrëkin plumba. Truqi i madh na ka kalu neve, u konë para neve, unë e bacë Sadeki na konë për mropa dhe do që shijen prrënit e poshtë. Dhe kur i na shku aty, i na ullë me dhe cigaren bacë Sadek edhe baci Lut, na i ka qitë baci Lut do cigare në e lem, a i kena dhezë, a si kena dhezë, që aj polici që i shkun një qëto si ka ngucë ata, se sigurisht kishin pos më na bo trëq krejtve, plonët të tyme ku me ditë që shumë vonë. Edhe ka thonë shka jeni nolë to, edhe ka qitë më ne. Unë e kum i këtë poshtë, edhe 10 vetë në vrau, në trupa kum pos plumba, krytë e qonë për stupë, që ti rretë, që i lëmet së da dit, i kam dhimë, kum hesë të poshtë, jëm nolë, s'kum pos, kum desh me shku të ushtria, kur jëm shku aty u konë autoblinda, u konë shtobi, kuzhina, shtobi të u djekë. Edhe ma ka lëshu autoblindën. Apet jëm kthy të ta. Të ta jëm romi një pru, nga të njëve që aty. Tani mo e kum pos problemin pse pështuva. Se ta po vinë, po më zonë gjallë, na i po shumë shka i maltretojshin për. Dhe jëm ro aty, të e re në mramje, i kum një, se di që së më kanë po shkit, i kum një, ka i kanë re, ka i kanë maltretu, sikur Agipi janë konë pa zemër, dhamë të thynë, baci banosh po është të konë pa krye, konë shumë, shumë të merë, konë shumë ranë, nuk e di unë sot qysh jetaj. A është ndëshku dikush deri me tash dhe a vazhdoni të kërkoni drejtësi për këto? Por një para 10 vjeta, pas majt, s'pe di, një serb u dënu, e ka dënu Nazmia edhe Destoni. që e kanë bo në masakër të Reçakit. Na drejtësi kërkojmë sot, kërkon nuk ka drejtësi, thot ministra, ti, ti gjinja s'janë kërkon për denaj. Sa shaja, a kemi na mujt, mi zonë, kena mujt krejt, nuk u punu, rreth Reçakit s'u punu kurgjo, apet në vena ju në zonë, dhe e ju në dënu. Veç unë ku me tashti, për në qatë lagjen, ku jenë më 30 vetë që jenë masakru. Mo edhe une, bo, gati 59 vjetë, shka, kush dënu këtë mo? Ata jenë konë ma të vjetër se unë sër desin. Na nuk kena pos për institucione prej qeverijës se në dyjon. Kjo qeveria bile që jem Roma kanë pasur me i mëtë që edhe unë e kom pas i mëtë që ban diçka. Unë po tham inshallah vjen një ditë e mirë. Jo veç masakra e Reçakit, se sot në zgjedhje, sot në zgjedhje e bojnë, e bojnë Jashart edhe Reçakin i bojnë Meke e Medine. Puna ku po shihet, ku po shkon. Se sot, hajde do, dolëm çdo të bëjmë, Meke e Medine bojnë. Keme investu në Reçak e në Prekaz, po shihet. A mendon që fshati Reçak e meriton një infrastrukturë pak më të mirë për shkak se edhe edhe këtu kanë ngec punimet qoftë ndoshta edhe në kompleks, por edhe në në rrugë, rrugica e ujësjellëse të tjera. Fshati Reçak ma s'pari nuk ka ujë. Ujë s'ka. Unë jam një lagje në qesë, rrugë nuk ka. Mos me pas marrë një vend, sot e kum pas shpijën parë. Që se ka qitë një kacin. E, për kompleks po shihet, pe Thaçit mos ka prej kërkush këtu. Kërkush s'ka prej. Tak, tak, s'ka prej. Për të vranët e Reçakut, për familjet e tyre, nuk u bo kurgjo. Sikur një serb që i merr 175 euro, që ashtu i morën të masakrës të Reçakut. Këtë djemt e familjet e tyre të vranë, asnjë nuk është në Kosovë. Se s'ka mujtë me rrnu me 170 euro. Këtë janë jashtë. Krejt. Nuk ka diçka për Reçak, diçka ma tepër. Që Reçaki edhe Prekazi për bula Kosovës, nuk ka.